Kush ka pas ndikim të madh në jetën tonë dhe pse? Një shok i jemi. Pse? Sepse jam me ta shok i kapën 10 vite edhe kur asë një herë se kemi pas asë një mos marveshje me ta. E qëfar ndikimi ka pas? Kemi kalu shumë mirë edhe shto që ka pas ndikim pozitiv të kontë. Një person që pat shumë ndikim të madh në jetën tënde? Unë kom pas edhe e kam një dhëndër. Kur në më vëtërës edhe një daj i kam që kam dikuar që kom pas një kur një farë problemi, një farë jo, ashtë problemi madhë, për ata më kanë këshilu e ju edhe i që shme thonë i përshëndes shumë edhe i urej se i kam model, i kam këshilu shumë kur kam nevoj për ta i thirë edhe në këshilu në shumë sene. One kam një shok. A i s'moj mi thonë shok, e kam si vlo, për se të zë. Në momentin, për shumë, bëshë më kanë ndryshu në ashta gjetën, është një moment që kom pas desht me i jash vendit në dhejzën, edhe unë kona i vetë njëri që më ka nalë. Unë kona të më dhonë një ditë për porë për asë monit, unë ka në lejë vetë, më thonë, jo, jo, ma ka më shmenë, nuk e di pëse që shtetë, ma ka më shmenë, nësë ma ka më shmenë, edhe Mirë, sot do të thëjti që jam kërësohë, kërë shumë dojtë. Oh? Po. Mirë shumë, falim derit. Për bos familjes kuptuat njerës se tëre që i kemi, po. Për mu ka qenë një shak të cilin në përshëndes shumë. Në këto vitet e fundet, tu e se që 70 vjetë ka bosën dikem të manë ndryshime në jetësime në punësem. Ka qenë, dikon nuk po përmenjas venës, se nuk përdu më shfasi publik mirë, po ka qenë mundësia e ti që ka fonë vetëm aplikon një vend pune, pastaj tjera kanë rrjedh vetë vetiju nga ona jam, duke i kaluar testet, intervisa sene ku pësot e adet jam në atë vend punës, dhe për mu ka qenë tryshem shumë i madhë, sikur në vetë vete, sikur në punë, sikur në familje, sikur në të gjithas. E përshëndes dhe falenderoj shumë. Sa lezet, e përshëndesim edhe ne shumë. Faleminderit që ndove me ne.